Një djetori është Dita Botrore Kundërhivit, e vendosur që në vitin 1988, që është një rast për të përkujtuar njerëzit që kanë humbur jetën nga kjo sëmundje, po në të njëjtën kohë është gjithashtu një ditë reflektimi dhe përpjekjesh jo vetëm për të ndihmuar njerëzit e prekur nga virusi HIV, por edhe për të angazhuar në luftën kundër përhapjes së mëtejme të këtij virusi dekjeprorës. E përmenda edhe në fillim të emisionit që me rast kësaj date e ndërkombëtare, Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Prishtinë nesër organizon një tryezë profesionale kushtuar kësaj dite. Në studio me mua Ilir Begolli. Mirëseardhë, profesor. Faleminderit për ftesë. Mirëseardhë që jeni këtu. Të flasim fillimisht para se të dalim tek tryeza që pritet të mbahet nesër, do doja pak një koment të juajin lidhur me një raport të ri të Organizatës Kombeve të Bashkuara që mund tjetë edhe si që thate dhe ju prognoz pakës më herët, por thuhet se tashmë është kaluar numri 20 milionëve. Në statistikat zyrtare të UNAIDS-it dhe agjencive të sejat për cilin në falni situatën lidhe me ECIN, regjistrohen ko pas kohë numrat të cilat ndonjëherë edhe korrigjohen nga vetë ato agjencitë cilat i kanë dhënë. Kjo nuk është hera parë që po del një numër mbi 20.000, besojmë se ai numër mund tjetë nështë edhe maj madhë, me qenë se bazohet në prognozën e impaktit të infekcionit në tanë ruzullin toksor. Mirë po, pas një korrigjimi para disa viteve, kur u zvoglu numri i prognozuarit infektuarve në 35.000, akoma mendohet se ky numër shtohet me një progresion geometrik, me qenë se shtohet edhe numri i personave të infektuar, të cilët ndoshta në një pjesë të madhe të tyre nuk e dinë se janë të infektuar. Ne për Kosovë kemi disa të dhënat, cilat ne do të provojmë nesër, po ashtu të i ofrojmë qytetarëve dhe medjave, për levizin e kësaj smundje edhe në Kosovë, sepse edhe Kosova si pjesë e botës shumë dinamike nuk kam bete pa prekur. Ashtu që nga viti 86 kam fillua të regjistruen rastet edhe të këni në Kosovë. Filimisht kanë qenë personat të cilët e kanë importu, ta themi asisoj, nga bota jashtme infekcionin, do më thonë janë infektu në vendet e botës ku ata kanë punu ose kanë jetu, dhe pastaj e kanë sjell edhe në familjet e veta dhe në mjedisin kosovar. Në javën e kalume, Kosova ka pas aktivitete intenzive sa i përket këshillimit dhe testimit vullnetar, i cili bëhet për çdo vjet me qëllim të mobilizimit të trive dhe gjithë personave të cilët mendojnë se kanë pas sjellje të rrezikshme, për ta bënë një këshillim dhe testim vullnetar konfidencial, diskret në disa qendra kosovare të cilat ne i kena informu përmes fletë palosjeve. Dhe fatmirësisht o shtu numri i rasteve të testimit dhe këshillimit vullnetar, dhe fatmirësisht nuk kena hasë në ndonjë personi cili ka qenë pozitiv në këtë grupë. Ajo që ka ndoshta duhet për këti vitit jetë si simbol, është se Kosova mbas shumë e shumë viteve të përpjekjes për ta ndalë një eksplodim të numrit të rasteve, duke u bazuar në numrin e ri të personave që vinë në Kosovë me një natalitet relativisht të lartë dhe një numër shumë të madhë të trive, ne kena arritë që mos të ekspandoj një numër i madhë i të infektuarve. Mirë po, kësi vjetë ne i kena arritë numërin për 100-ve të infektuar nga vitit 86. Në më thonë, këta nuk jonë personat që gjatë këti viti janë infektu. Ne jena të e përcilë infekcionin prej vitit 86 e deri sot. Pra ndë i janë kumulativ, janë të grumbullu, dhe prej tëne një piesë kanë përfundu jetë në vetë, sepse janë zhvillu shajat e AIDS-it nga infekcioni, dhe ne kësi vjetë kena vetëm dy rastet të regjistruara, një me HIV dhe një me AIDS. Pra ndej, këto kishin me qenë disa prej të dhënave sa i përket Kosovës, duke insistuar se numri mund tjetë nështë edhe ma i madhë, po që se kishin me pas të dhëna për numër nështë edhe ma të madhë të testumve, ku kishin me mujtë me valorizu gjenjër shëndësurët të të të.
Ju e përmendët edhe fatmirësisht që është shtu numri i njerëzve që mënyrë vullnetare kanë shku me u testu edhe me u këshilu. Mirë po, a është i mjaftushëm si numër dhe sa mendon që janë dhe vetëdijshëm qytetarët ose si e pranojnë faktin që duhet me shku edhe pse jo vetëm me ju nënshtru një testimi? Këto qendrë të këshillimit dhe testimit janë jo vetëm në qendrën klinike universitare të Kosovës, shërbimin spitalor të Kosovës, por edhe në disa organizata jo qeveritare, të cilat përkujdesen për grupet nën risk. Ashtu që përpos klinikës infektive, në cilën ndodhet një qendër e tillë për këshillim dhe testim, kemi edhe në labirinth, i cili miret me testimin dhe me trajtimin psikosocial të përdruzve të drogave, pastaj në grupacionin CSGD që e i përfshin mashkuj që kanë seks me mashkuj, dhe një organizat që është KAPFA, e cila miret, dhe më thonë, me përkujdesin psikosociale të personave të prekur me HIV infekcion. Prandej, duke e distribue këtë shërbim, ne i qasemi shumë ma letë institucioneve në cilat se cili vullnetar mund të bënë një testim të tillë dhe këshillim, dhe po themi ne jemi të lumtur kur shtohet numri i testuarve, sepse në këtë mënyrë duke diagnostifikuar më herët, arrim shumë më herët edhe te pacienti potencial, fillon trajtimi i tyre dhe zgjatet jeta. Meqense ju të gjithë e dini se deri më sot nuk ka instrument të trajtimit të suksesshëm, respektivisht shërimit të kësaj smundje, mirë po shkenca ka avancu mjaft dhe terapia e cila miret në patronatin e klinikës infektive, sepse ajo e mbikëqyr praktikisht trajtimin si pas protokolleve ma moderne, atëherë ne kemi arritë që edhe në Kosovë një numër i madh i pacientëve që janë të prekur të trajtohen në klinikën infektive. Të këthejemi pak tryezës së nesërme, pjesëmarrëve dhe pikave që ju keni vendosur t'i prezantoni të institutarët dhe mediat e pranishëm. Ne për çdo vjetë mbajmë një ngjarje të tillë në shenjë të solidarizimit me personat që janë të prekur, në shenjë të trajtimit të aty në sa më të suksesshëm, por kryesisht në parandalimin e infeksionit, sepse duke e ngritur vetëdijesimin e popullatës, na do të arrijmë edhe zvoglimin e numrit të rasteve të reja. Në tryezën që do të organizohet nesër në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, janë ftuar të gjithë aktorët së cilët marrin pjesë nga parandalimi deri te trajtimi i kësaj smundje. Duke përfshirë këtu edhe shoqërinë civile, sepse shumica e organizatave janë shumë afër grupacioneve që janë në rrezik dhe punojnë me ta. Mos të harojmë se ka shumë organizata të cilat ndoshta edhe nuk raportojnë punën e madhe që e bojnë. Ne më të vërtet jemi një grup i vogël, i entuziastëve të motivuar nalt për me parandalu dhe me trajtu këtë smundje, mirë po me gjitha këto mjete modeste, por me një vetë flijim të thojmi asoj, kemi arritë që deri tash më dërtit të mbajmë Kosovën në nivel shumë të ullë të infekcionit me këtë virus. Dhe nesër do tjetë një rast kur ndoshta nga të gjitha subjektet, duke filluar nga Ministria Shëndetësisë, nga Instituti, nga Organizata Botnore Shëndetësisë, nga shumica organizatave që punojnë në këtë fush, të dërgohet një mesazh i fuqishëm se pa vetëdijesim nuk mund të parandalojmë, nuk është qëllimi jonë që të mjekojmë dhe të trajtojmë këtë smundje. Qëllimi jonë është të mbajmë në nivelin e ullë të infekcionin dhe mos të kemi të infektuar. Ajo është shpresa jonë edhe për të ardhmen. Kjo është edhe një moto e organizatës botnore cila miret me trajtimin edhe me problematiken e HIV-it, e cila tenton që me një shpejtësi të madhe të drejtohemi drejt trajtimit sa më të shpejt të rasteve me HIV dhe të zvoglimit të rasteve të reja. Sepse kjo në fund fundit ka dhe një kosto shumë të naltë për se cilin ekonomi të shtetit. Ska shtet në bot e cili mundet me i bartë shpenzimet e mdhaja që mund t'i ketë një pacient. Nesër gjithashtu pritet që të përmenden edhe fakte për HIV-AIDS në Kosovë dhe gjithashtu ju keni vendosur të folni edhe për aktivitetet e ndërmarra nga subjektet të ndryshme. A ka pas aktivitetet të tila apo si mundemi me Mund themi se shumica e populatës ka percepcionin se shumica të ngjarjeve ndodhin me 1 dhjetor.
thash më parë se gjatë javës së kaluar, gjatë tan javës ka pas një intensitet të lartë të mobilizimit social, të intervenimeve brenda shoqërisë me informata në lidhje me këshillimin dhe testimin vullnetar. Prandaj nesër është një kulminacion themi asaj i vetëdijesimit të popullatës, në çrast shumica e organizatave jo qeveritare kanë mundësi që të prezantojnë punimet e tyre në lidhje me HIV-in. Unë i kam marrë sot disa prej intervenimeve të tyre, nuk kisha pas dëshirë që të prononcohem në të organizatave të tyre, por e di që po e zojmë Kopfi, Peni, Integra, e shumë e shumë tjera, kanë me pas edhe manifestime në rrugë, të sjetë e vedesojnë një numër të madh të rinis në lidhje me këtë datë, mirë po edhe do të ketë aktivitete individuale në shumicën e komunave, në cilë ne kena mujtë me një grup të vogël të entuziastëve të organizojmë do një manifestim në lidhje me këtë rast. Mund të flasim pak edhe për rolin ton si shoqëri, edhe për mënyrën e perceptimit ton, në qoftë se në mesin ton e kemi një njeri të prekur i cili tashmë veç ka nis terapinë dhe krejt çka. A jemi ne si shoqëri të pranueshëm për ta pas ato në mesin ton, apo si duhet sillemi, çfarë roli duhet kemi me këta njerëz? Jo vetëm shoqënin kosovare, cila paka shumë është kogja e mbyllun në veti, por edhe në shoqëni shumë ndoshta ma të lirëshme, ma komunikative në mes veti, është paraqit stigma, një dëbim i fuqishëm social ndaj rasteve të cilët kanë qenë të prekur me HIV ose me AIDS. Një reakcion të tillë kena diktu edhe në Kosovë, për rastet për cilat kanë ditë se është infektu, mirë po, kjo stigmë tash është duke u zbutur, shumë sepse stigmës për jazën vendin informata e saktë. Duke i ditur rrugë të përhapjes, mënyrën e parandalimit të këtyre smundjeve, besoj që shumica e popullatës kanë filluar ndryshe të shiqojnë personat të cilët janë të prekur, sepse shumica për tyne edhe nuk janë fajtor. Ne kemi raste në Kosovë këtu që afër një numër i fëmijëve kanë qenë të prekur nga ky infeksion duke u përcjell nga prindit tek ata, dhe ata nuk janë fajtorë, se prindi ka pas ndoshta sjellje të gabueshme, ose ndoshta mund të ketë edhe gjatë zhvillimit të profesionit të në infekcione me këtë virus. Prandaj, në rastet të tona, ne Kosovë kena fillu më vedesu edhe ndaj stigmës, dhe duke e zbutur atë, duke i pranuar ata persona si persona me cilët ne mund të jetoj, mund të shoqënohemi, pra çdo jetë sociale është e pranueshme, nuk ka frikë të përsjellës së këtij infekcioni me rrugë të përditshme sociale, dhe se vetëm disa prej sjelljeve të caktuara mund të jenë si faktor predispozues për me ardhje të infekcion. A ka ndonjë statistik do shta për grupmushën mesatare të prekurve deri më tash në vend? Të prekurit në shumicën e rasteve në Kosovë jenë prej moshës 25 deri në 45. Duke u nisur prej faktit se prej momentit të infekcionit të deri te paraqitja simptomeve të para të ECIT mund të kalojnë edhe mbi 15 vjet, sigurisht se infeksioni ka ardhur diku më herët me sjellje të tyre të cilat kanë qenë të rrezikshme. Prandaj ky grupacion është ai më i rrezikuar për ne dhe ne duhet që paraprakisht, para se me embriket moshë pjekurisë seksuale, kur ata shumicën e rasteve kanë edhe relacione të pambrojtura, sepse duke hyrë në analizën se si ka ardhur dhe të transmitimi, dhe të përcjellja infekcionit, është vërtetu se mbi 80% jonë me rrugë heteroseksuale, du më thonë me relacione që janë të përditshme. Një pjesë e vogël jonë me marrëdhënie homoseksuale, një pjesë është në transmitim vertikal, i themi, kur nga nana infektuat edhe fëmija, dhe i kemi dy përdorues të drogës që e kanë marrë sepse përdorin drogën me shpumje, du më thonë me injekcion. Pra, këto e në mënyrat matë shpeshta në cilat në teritorin kosovar është përhap HIV-i, edhe pse të dhënat për vendet tjera mund të kenë një konfiguracion tjetër të infekcionit, ku mund dominon një grupacion tjetër, tek ne kjo është ajo pasqyrë që vitet të tana është duke na u përcjell. Sa i përket gjinis, mund të themi se këtu dominant të afër 70% janë mashkuj, dhe
pjesa tjetër jo femna, dhe po them mosha është relativisht e re, që edhe pajtohet me grupacione tjera në botë, sepse këta janë edhe ma aktiv seksualisht, edhe është normale që në rast nuk përdorin mjetë mbrojtësi, në rastin tonë kondomi, atëherë këta munden me qenë edhe viktima të infekcionit. A do të ishte kjo një temë, në fakt, sa është e pranishme në për shkolla tona, për shembull, kjo teme, sidomos ndoshta më një dhjetor në ditën e shënimit kundër luftimit të kësaj. A kemi prezent do një informim prej institutit, ndoshta ose Ministri Shëndis, ligjerat një urshe në për shkolla tona? Zakonisht, ne kena tentu që në disa format të i qasemi kësaj problematike mrenda shkollës. Mrenda shkollës është ndërtu kurikula, programi i cili e parasheh edhe lëmin e smundjeve seksualisht transmisive, edhe në mesin e të në dhe HIV-ci. Dhe në ligjerata, në shkolla, është e parafame që klasëve të larta, në shkollimin para universitar, që mbahet një orë gjatë vitit në lidhje me atë. A do tjetë ajo me 10 orë, a do tjetë ajo ndoj ditë tjetër, nuk është më rëndësi, por më rëndësi është që t'jepet informata. Po ashtu edhe në programe ekstrakurikulare, ko pas kohë, informohen në zonsë, sepse ne e kemi regullisht në disa organizata, të unis prej kryqit kuq, rinia kryqit kuq, i ndëgjën këto ligjerata dhe bahen trajner për moshatarët e tyre, në lidhje me mbajtje në trajnime mrenda shkollave me bashkëmoshatarët e tyre. Prandej, nuk kanë bet as shkollat mangu prej informatës, mirë po prapë se prapë kanë bet në vullnetin e shumicës e organizatorve mrenda shkollës sa do të realizohet një përmbajtje e tilë. Fatmirësisht në disa shkolla ka intenzitet të lartë të aktiviteteve të tila, por në disa ngecet. Ngecet në ato shkolla ku ndoshta drejtorët nuk janë shumë aktiv, nuk janë shumë të interesum, ose ndonjëherë edhe ajo stigma e ma përparshme që mos flitet për temat që flitet në to njëri me seksualitetin të anashkallohen. Prandej, mbarësisht edhe prej vendë e vendë mund të kemi edhe strukturat të ndryshme të përmbajtjes. E qartë, e thate dhe ma herët që kjo fatkeqësisht është një smundje që drejt tash nuk e ka të zbuluar ilaçin e shërimit, por ndoshta zgjatjes së jetës, terapive të ndryshme cilat janë përkatëse, do të mbetet një mendim juaj personal pa dyshim, do të mbetet e tillë kjo smundje pa një ilaç shërimi? Sigurisht se organizatat farmaceutike që prodhojnë produkte medicinale për trajtim nuk janë të interesume ndoshta edhe shumë që të zgjasin trajtimin e këtyre personave, me qenë se mbasi që të zhvillohet kjo në AIDS është një periudhë pak më e shkurt e mbijetesës, mirë po gjithsesi shkenca është duke përparuar. Dhe ne duhet të shpresojmë dhe të besojmë se do të vjen koha kur do të gjendet mundësia jo vetëm me parandalimit, se ne e kena parandalime, me vetëdijesim dhe përdorim të mjeteve mbrojtëse, na nuk kena nevoj me u frigu. Mirë po, në ato raste, kur kemi rezikshmëri matë nalt, atërë sigurisht se edhe një terapi adekuate që sigurisht në ndërko do të vjen në vend, mund të vjen deri të trajtimi. Fatkeqësisht, në shumicën e rasteve, ne nuk guxojmë me bo trajtimin pa e dokumentuar në bazë të evidencës paraprake se një medikament është i suksesshëm në trajtim të kësaj smundjeve, sidomos atë e bëjmë në primate. Majmunët janë zakonisht ata në cilët zakonisht bëhet eksperimenti. Ne nuk mundem me e bëj këtë eksperiment në njerëz për arsye se ju e dini se eksperimentet në njerëz janë të ndalume me konveta ndërkomtare dhe në rast se mund të zbulohet në ndonjë dit, në ndonjë preparat, sigurisht se do të zvoglon këtë problem madhor botnor. Qartë. Profesor, që fëse ka diçka që lem pa përmend lidhën me këtë temë, ose të rezën në nësmëre, ju lusë të plëtsoni për ndryshet dhe atë ju falendroj shumë që ishit këtu. Faleminderit, mund gjithmonë e kom një porosi që, sidomos për trit, me cilët kom shumë dëshirë me punu edhe punoj, që të vetë djesohen, sepse jetë gjatësia atyne është prej shkallës e vetë djesimit të në sama te për të jonë të njoftun me problematiken, me rrisqet, ata do të mbjetojnë më shumë. Faleminderit. Faleminderit se ju për të tesë.